Gjysma e qeverisë shqiptare me gjithë kryeministrin dhe me firmën begenisë të presidentit të Republikës janë përfshirë në një akt të qartë vjedhjeje e korruptimi, duke dhënë me koncesion territore dhe asetet të flotës detare të Shqipërisë. Dhe pse ligji shqiptar nuk parashikon koncesion për pronat e ushtrisë, kryeministri që firmos fap-fap dhe ministrat e tij që firmosin sipas urdhrit e jo ligjit, e kanë dhënë badjava bazën detare të Sarandës. Për të kuptuar se sa larg është shkuar me vjedhjen dhe sa lart është marr vistoja për të, mjafton fakti që vetëm 2 ditë pasi gjykata vendosi në sekuestro bazën, Ministria e Infrastrukturës miratoi rregulloren e funksionimit dhe të sigurisë të portit, që do të ndërtohet me koncesion në territorin ujor të bazës. Kjo ishte një shenjë qartë për gjykatën se ishte futur në ujëra të turbulta. Ky është një veprim tipik prej organizate mafioze dhe jo qeverie të një republike parlamentare.